A është i krehun mirë, a është i qirun mirë. Por të krehun që pe rregullojnë. Po, a ke studiu mas pari ka njerëz, ka njerëz kanë një bindje me vetveten shumë kush thotë unë nuk jam fotogenik dhe nuk dal mirë. Edhe druni është fotogenik, edhe druni fotografohet mirë, por duhet ditë kandin, ndriçimin dhe Ka me kap. del mirë. Edhe ti në çdo moment mund të bën njeri me ty fotografi fantastike për, Jo, për bre. gara ndërkombëtare. Ku, ha. Po sigurt, por duhet ditë cili o Me kondi, shkrep mirë. cili o kondi, ka, pse, si, dhe atëherë ka sukses. Tani, vim të fotografia që ishim të folë atëherë edhe sot. Se jemi të folë si për histori. Po. Atëherë na kryesisht fotografit për dokumente, po flasim, letër njoftim, pasaporta, se atëherë janë fotografu të fotograft, të gjithë populli për letër njoftim, për pasaport, patent shofer, kështu. Na e kem fotografu dytën herë veç kur e kem vrejt që ai ka mbyllë sytë. S'ke po si, s'ke mujtë m'ja leju luksin tash veti, ja ke marrë 2-3 marka ati për dokumenta, e tash me fotografu atë 2-3 herë. Ajo ka kushtu. Kosto. Ka kushtu filmi, ka kushtu zhvillimi, ka kushtu letra, sen. Tash, e qëtë që aty, pa kur farë dhe t'ja bo 300 fotografi dhe s'ka harxhu kur gjo. Kur gjo, me qatë çmim. Edhe i fshin që ato dhe ka ndryshu gjonat. Bash pari isha të menu që aty sa të prita që të takohem, i marrë ka njerë shembull, kështu me vetveten, këto botoksët sodit, këtyne këngëtareve, këtyne rinis, po më dhimen këto vajza të reja të shkretat. Ama për vete, ka nga ne. Dëgjom për vete, mirë, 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 bre, po pse bre me qu veten në ditë? E ka falë Zotit bukur, Po, sa bre. në nekni, qohet flokt, se len pa i ngjyros, pa i shtu. Qohet zvetllat, pa i ashtu. I mush Apo mollza do, që të apo do qkllot. mollza, buze, foqe, Tjetër gjykse, ka e, oh, më nërë me oh. thonë që ka, në të në unë, Po, veç unë e pse? teko, kum hajt s'ka Po, njerëz. pse bre burri dhe otë? Po thojnë ma trend. Po, e që bre trendit. Tash, fotografi që unë i kom fotografu e stradën atër. Kem këngëtare tona të sen që i kanë sot ka 4-50 vjetë stazh në profesion. Po. Bë ti tregun fotografit e Qysh janë atëherë koha? qysh kanë qenë original dhe qysh janë bo sot, ato vetë me vetën që ditën. Vallaj, po, Po me jarë tita Zoti na rujt, Ku, ku? me i publiku, dëgjom, ato janë fytyra publike dhe unë kam drejt me i publiku. Ki drejt hala, a? Janë fytyra publike, ti je fytyrë publike, ti mund njërë me të fotografu, me të xhiru, ku don, dhe Edhe ka ta- drejt, edhe mas 10 Po, vjetëve va, me va, thonë, o shosh, ti je që ky. E. Ndodhe njerë një kolege, një kolege, një kolege me emër, mbi emër, është shpesh në Ama për mos që televizione, emra, hiç jo, pa jo, emra jo, të jo, bojnë. është shpesh në për televizione Pe dhe bojna filan fisteki. edhe fistek janë A, këtë rast. filan fisteki. Dhe në një rast, ai gati sa herë del në televizion, pa u lavdua që ajo s'ka ndërhy, ajo s'ka bo kurrgjë, sen. Vjen një herë disha që ka me ardhur. Edhe unë e përgatita një fotografi të saj të viteve të më hershme. Edhe lash në tavolinë. Si ka hyrë, a, zoti Gani, mirë ditë, san, tak, fotografin në qonë, thash. A ja, sheshe. O ti fisnike, thash, çka je tu bon? Tha, po e jemja. Jo, jo, thash, për tënden është e imja. Po. Thash, unë e kom lënë këtu, jo ti. Unë e disha mirë pse o ka e merr ajo. Se tash ish Me bon, hup pak. tash ish bon për 20 vjet më re. Aty ish, qashtu si e ka falë Zoti atëherë, si ato mua e ty e tonëve. Bio. Bio burr. Po. A për shë çfarë ndryshimi, pra, e këty në herë, ku je kon, ku ke fotografu, a ke pos flash, po më nëj blitz? Po, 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 pa tjetër. A e prit që vetimin ku të vetën, e që atër me thonë, ta të nxo mirë që tash. Dëgjoj, ato çështja atyre blicave, sikur këta kolegë tu që i ke mbrenda këtu me kamera. Po, janë shumë të mirë, nderuar e të respektuar. Janë, këta e din mirë se ka duhet orientuar dritën që për më u duktë edhe të mirë, mos me dal huna me e gjatë se sa që e ke, e tjera, e tjera. Edhe çështja e blicave. Edhe na i kem pas gjithmonë, edhe pa në studio s'kem mujt me fotografu. A blicin e madh, Mirë, bile, po, tash. Janë njerëz të cilët din me fotografu. Janë njerëz që din me fotografu. Din, për shembull, këta shkrimtar, dikush shkruan poezi ma mirë, dikush shkruan roman ma mirë. drame. Po, edhe në fotografi. Për shembull, e kem Afrim Spahiun, Po. Për natyrë, dej ti merr, derisa t'i rreh damari i fundit, mos të matet kush me thonë, po fotografoj ma mirë se Afrim Spahiu. Nuk. S'ka. Janë edhe me të studiume edhe me të lindur të Zotit. Për ta qojmë tash, për studio se ndoshta keq me folun për veti, po gjithë ata njerëz që kanë ardhë nga gjitha ato trojet e ish Jugosllavisë, ndoshta kanë pas një arsye sa i përket portretit. Po ta njëra se më ron mend, por e madhja jonë Melihate Ajeti, ndjesë pastë. Ajo ka qenë një primadonë e Kosovës, dihet. Po vjen i ndjeri i burri i Safete Rugovës. Safeti është gjallë. Tha, zoti Gani, tha, më ka lutë Melihati me shku në banesë me fotografu. Për zotin, thash, një kesh, thash, po unë nuk shkoj me fotografu nëpër banesa. Nëse don me fotografu, le të vjen këtu. Po thëm, me se thash primadona numër një në Kosovë dhe ma si aktore, si jetën e saj si e ka pas, i vjen shumë ronë, kush o Gani Ibërdemaj, që s'vjen me më fotografu mu. Për mu. Se mas saj kanë shku edhe do politikanë shumë të mëdhej, me emra, ma ne kënina, e ky, po më vjen keq, Ish ardhë. E ardhë tani, a? Po, mirë, po pak me vaj në buzë. E ka diçka. Unë isha diku në një manifestim diku dhe erdha për fat atë ditë me një kravatë e djalë i ri, e se na ne kënina. Edhe ajo e han dreqi e qëllon me një perikë atë. Tha, ju, zoti fotograf, a e me idhnimin që unë s'kom shku me fotografu, dhe me kush jam une, kush je ti, që mos S'kini ardhë me më fotografu, tha, po s'paske faj se fotografi me kravat, tha, s'pas kom pa. Një farë lloj ofendimi të vogël. Thash, po më vjen shumë mirë, thash, që t'u dha rasti me më pa. Ja, më pave, thash. Po edhe unë një aktore, thash, pa pas punë në skenë, me perika e me sen, as unë s'pas kom pa. Oh, edhe ti ja kthejve. U bom si një, një se po. qashtu. Megjithatë erdh koha me u fotografu, pim në i kafe aty, e sen se i krym një set fotografish të asaj kohe, e çon zoti me dalë secila më e mirë se shoqja. Ama i dalën fotografit... Akull, film. Mos vetë. Kur vjen të nesërmen i thot atij prap, burrit e kësaj Safete Rugovës, thot, a po i thua atij fotografit a mundet m'i pru fotografit, thash, jo. Ja, pe për m'i pru. Jo, thash, po m'vjen keq. Nëse don, thash, m'i pa, le të vjen. Erdh prap me vaj n'buzë pak pse, se... Kur erdh pe i shef. Ua? A ja bone? Secila po, ja bona 13, 18, që do me format ma të madh, me një kontrast mirë, secila ma e mirë se shoqja. Unë tha e gjeta fotografin tim, tjetër nuk fotografohem tjetërkund. Ha. Çka bona une, ke një fotografi jashtëzakonisht simpatike e nxonë tu e fshi hunën. Shishe. Dhe qatë fotografi, ja postoj unë në vitrinë të unë në i format të madh, po një 80 me një metër, dhe ajo fotografi ka nejt në vitrinë, po një 6-7 vite të mira. E kështu që kem pas raste nga ma të ndryshme.